A lindi thotë të gjithë fëmijët musliman? Po, krejt. Dhe fëmijët e jo muslimanëve që vdesin thotë të vegjët, a shkojnë në xhenet? Këto janë dy mesele. Meselja e parë, nuk ka foshnjë në këtë dynjë që lind dhe nuk lind musliman. Me ajet, me hadith. Nuk ka. Po. Mune më argumentu, por të përthu po hasë për më tonë. Në dë meselja dytë, fëmijët të cilët lindin për jo muslimanëve dhe vdesin të pastaj nën moshën madhore, gjasht mendime i kena prej ulemave tonë se që ka bëhet me ta. Gjasht mendime i kemë se që ka bëhet me ta, zotit dhe në të kofshin falë që ka bën me ta, por lapë se nuk ka shënu për ta, ata nuk kanë gjëna që ka bën zotit e din të barë kjo të alë. Jesë pravën botën tjetëre, jesë në bas asaj që kanë me qeni shpërblenë, ja Allah, Azza wa Jall, dhe volit i fu drejtë në gjenete, gjasht mendime jenë, po.